Kalimi i semaforit me ngjyrë të kuqe kur sinjalistika e ndalon këtë veprim është ndër shkeljet më të shpeshta që bëjnë këmbësorët. Kamera e MCN në disa minuta që ndrim në një prej kryqëzimeve të kryeqytetit në qendër konstatoi disa momente ku këmbësorët nuk presin që të ndizet drita jeshile e semaforit. Ndonë se ndryshimet në kodin rrugor u bën në vitin 2016, vetëm prej disa ditësh, policia ka nisur një aksion duke vënë në zbatim dhe gjobitur edhe këmbësorët, përdoruesit e skuterave elektrik, përveç se drejtuesve të mjeteve. Por si e shohin këmbësorët vënjen në zbatim të këtij ligji? Policia do ta bëj shumë mirë që ti gjobisi, se unë kam qëllu disa herë që kalojnë kështu pa parë. Edhe dje konkretisht nu isha në plash ke ura Dajlanit, për zotin për një sekund ka shfotu një gru. Mu më rat pikët, a që ke që bëra, shfotoj shumë pjetë perit, a që mirë do jam bëj që t'i gjobisi sa s'ka. Ligjë zotë që tani është dhe vapë, makinat. Edhe njerëz, zotë që duhet të zbatojnë vjetë të bardha. Ne duhet të esim e kujdes, mos ta shkelim ligjin edhe shumë mirë ka për policia që merë këto masa. Në studion e MCN, specialisti i trafikut urban Gerhard Baka, jep detaje dhe shpjegon qëllimin e nisjes së fushatës. Edhe këmbësorët, ciklistët, drejtuesët e patinave elektrike, të skuterave elektrik dhe të gjithë kategoritë e tjerë tashmë duhet që të sensibilizohen dhe të respektojnë të gjitha dispozitat e kodit rrugor, jo vetëm drejtuesit e mjeteve. Policia rrugore e Tiranës ka filluar me masa administrative kundrejt kësaj kategorie, jo me fushat, por në formë sensibilizimin dëshkimore atje në rastet kur një punojës i policisë rrugore e evidenton në rast flagrant. Është një masë administrative nga 500 deri në 2000 lekë të reja për këmbësorët apo drejtuesit e patinave elektrike, cilët nuk respektojnë regulat bazë dispozitat e kodit rrugor. Dhe në qemi në një mesatare dikute 30-20 masa administrative. Dhe kryesisht në këto segmente që ju... Në këto segmente që neve jemi fokusuar, që ka pas ngjarje rrugore për shkak të këtij fenomeni. Për Bakën, rruga Dritan Hoxha është një ndër akset më të rrezikshme, ku sipas tij pavarësisht se këmbësorët e kanë shumë pranë vendin ku duhet të kalojnë, thyen rregullat duke kaluar në rrugë ku ndalohet. Se rruga Dritan Hoxha është në të tërë ka rexhatën e vet, është e pajisur me rrugëkalim këmbësorësh. Aty ku ne kemi operuar, jo më larg se një distancë 70 metra, 100 metra e kanë vend kalimin e lejuar që mund të kapërcejnë ka rexhatën. Por këmbësori në formën e neglizhencës apo të besimit të tepruar është premis për ardhje të një ngjarje rrugore. Gjoba i vendoset këmbësori duke kërkuar mjetin e identifikimit, ndërsa në rastet kur qytetari disponon edhe leje drejtimi, sanksioni është më maksimal. Kryesisht për kategorinë të moshuarve, fëmijëve dhe minorenve zgjedhur këshillimi.